Një gjobë arbitrare dhe tërësisht politike ka cilësuar Presidenti Republikës Ilir Meta masën administrative prej 5 milion lekësh ndaj shoqatës Durrësi Autokton pasi nuk u respektua protokolli sigurisë anti-Covid duke organizuar një aktivitet në Palatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu në kuadër të 30 vjetorit të shoqatës Durrësi dhe dhënies së titullit të lartë ndër kombit arkeologut Vangjel Toçi. I pranishëm në këtë organizim ka qenë edhe vetë Presidenti Republikës Ilir Meta. Për kreun e shtetit, ky ndëshkim është për të gjithë ata që mbrojnë kauzën e drejtë të trashëgiminisë sonë kulturore, arkeologjike, kombëtare dhe traditat më të mira të qytetarisë dursake. Në një postim të publikuar në rrjetin social Facebook, Presidenti Meta shprehet se do të jetë në mbështetje të plotë të shoqatës Durrësi Autokton në të gjitha procedurat ligjore për kundërshtimin e kësaj mase dhe vënien para përgjegjësisë të të gjitha tyre që funksionin shtetëror e përdorin për qëllime të ulta politike, shantazh dhe presion ndaj qytetarisë dursake.